Largi patrioti, passa sopra. E si fa il patriota più volte, non devi sapere che si fa spunto. O guardi un qualche muro e va lì, o mio chi è. Ai, le prepuste a parlo del patriottismo. Naschem di Andorra. Se di valore a cercare il patriottismo, se di si na peknena i duet mundi mu ma shum, se pak par jem kauqojm, se vallojn pa djem si e rokin pushkën e me luftuës si këta trima si kem duen klub, na s'kem gjon në Terezije. Ma zëmë, qëtë ma shvetë, le hopër. Me dosh me pos fotografinë si këta trimët këtu. Duhet edhe pune, jo veç lafë. Unë që të një shto që peshes? Në rejë dhe jetë që da. Qëtë edhe gjithë shve. Krejt diaspora jenë organizu me shku me luftu, anë e në amet si gjygym atë. Që tri herë organizu, që tri herë dështu. Ko a vëtë mëra tri be tri, a? A me burë lesëm, me të adhone të ju prit ju, që të më kini atë? Olo, i s'po të njoj ma të vjezë e këtë bashkimin, a? A dhe së dhënë mshela. Mshela. Kjo e pas nga për një. Prishtin, këtë të rëmë ja, trimi modë.
Dole, kërë dole. Shumjet që kanë qenë të ngujua shtë të të duke të në në përruf që prejtë të qyre në grupave të para të arante të shverja të asikë të NATO. Disa nga ta ende nuk besojnë se duke të qyre në funkë. Dale makinën. Dale këtu. Disa prej qendrave Kosovës vazhdojnë të apërjetojnë të qeshtje në vdekur. Në njërën prej vërtetave të rrugës kryesore të Kosovës shumë prej familjeve ishë ngrënë aty. Ata nuk u besonin syve të tyre me të parë qyrin e portave të para të natë. Kjo vla legët, ku për shkoti, hero? Duke mos besuar që janë trupat ka të ruaj të talantën të rrugës kryesore. Në rrugës kryesore, të shkoni njëri tjetërin, por edhe kryesore të natë. Së bashku me zyrën e trupave të NATO-s është edhe një ekip televizionit të kombëtar. Nga Gjakova u kushtua drejt për të drejti në përbot për mes televizionit. Sa ma të kjartë në kërkesa të uja. Dhe në thëmë, nuk jam pak 7 milion për Kosovëm, se duhet që gjemi harë recycling investimet e veta i bazon në vlerësimin që e bënë bashkimi. Kërrejt më varet prej bashkimit. E në bashkimit. Pak. Kërkoj falë, po kishte shumë rëmuj këmë në vecë. Përçindje e keni fjale? Ne përçindje të vogël bashkim, të vim nesër, marim drejt, i bindur në antartë të bordit. Me ditë mirë, kalosh mirë. Ja, ich habe die Sitzung beendet. Um Stände und die sehr heißlage für Investitionen sind gut. Sot rreth orës 14:30 minuta ka ndodhur një vjedhje spektakulare në stacionin kryesor të policisë në Prishtinë. Burimet brenda policisë pohojnë për vjedhjen e një sasie të madhe të drogës
të llojit heroin. Ich muss den Flug für morgen verschieben, weil ich nicht alle Arbeiten beendet habe. Policia e Kosovës bën me dije rreth orës 14 ka shpërthyer një bombë në oborrin e një shtëpie private afër shkollës fillore John Tereci në Gjilan, ku përveç dëmeve materiale nuk ka të lënduar. Qysh, bleiben wir im Kontakt für jede ende. Raportit të Institutit Reforma në anketën e bërë me qytetarë, rezulton se populli e ka humbur besimin në qeverisin lokale për 27% në krahasim me vitin e kaluar. Gjatë natës së mbrëmshme janë raportuar 12 vjedhje në qytetin e Prishtinës, ndërsa numri i aksidenteve të trafikut. Paguar e keni zëtri. Pre kujt? Nuk la e mërë. Zëtri, kam një porosi për ju. Pa? Një njeri për ju pretë të restoranti. Shkim Hasimi. Po më vjen mirë. Kamarer, ma bjen një kafe? Jo, le kafe. Duhet me shku se shefi ta ka bën një befasi shumë të kanëshme. Cili shef? Cili shef? Nuk kom kompetenca me të fuaj për to. Ne kem lënë takimin në ora 11, takimin e drekës dhe atëhere kem lënë që të bisedojmë për projekt. Cilin projekt? Projektin, po dhe për projektin e marrë me të marrë. A përshkojmë? Mështë t'ja prishim befasin, shefit, a? Shkojmë. Le e kafën, këtë bërë. Tashon bush, ku pa veç kërt pesat. Çfarë ire e rondo ka i vjen atmosfera o bue rond, ire o ka i vjen që ka me pesit. E këta për veti i kanë drejt shkejt kushtet, kanë bu pare, kanë bu miliona, i kanë bu tënat. A i gjendi që ka pëthoj? Veç a i gjendi që ka pëthoj. Ata vdyqen që ne ta kemi ma mirë. Po ju e keni ma mirë. E popullë i shkejt këni, hek. Po ku ki pa për lotin këtë botën, ku ki pa në këtë botën, me imi dy stacionit policor, me t'i vjedh këtë edhe me dalë edhe me thonë, nuk kena pa kur gjo, qora kënë të nëjë stacionit për. Asë në filma më nuk i kjeshtu, asë në për filma nuk i kjeshtu. Tash o bo balë, mo duhet me dalë edhe me o bo balë. Mos mushin ata mi kry punt, i krym na punë tonë. Koftë nevoja, një ka një medalë dhe mi vrasë e këta, për këtë ty bëndryshë e marim bërshë. Nisja bëhet prej Ulbionës. Vazhdori ka qendra.
e përcjellni mirë edhe mos lejoni popullatën të përzinë kështu. Nësa ti nga ona tjetër rrugës. Më falni pak. Masimi që ke kërku ti. Po nuk është që ky bashkim Masimi që ke më kërku ti. Shef, më ke thonë më shku te hoteli më shku. E kon një nuk është. Po nuk ka dalë bashkim Masimi. Nuk është njeri njejt. Nuk është njeri njejt. Sa bashkim Masimi ajon? Nëse që jemi të pajtimit, a? Po. Do të bëhesh hero. Hero? Qysh? Nuk e di se e ndi dhe ni, por ne jemi një grup njerëzish që punojmë punë të mëdha. Kur popli nuk i ka punë mirë, ne reagojmë. Andaj, neve në duhet një hero. E kuptoj logjikën tuaj. Qa duhet bajan? Ti duhet shtukësh. Thank you.
Merëne.